Mirëmbrëma, mirëmbrëma, edhe një herë sonde, si çdo javë nga shtëpia më e bukur diasporës. Ju përshëndesim të gjithëve kudo që jeni, nga do që jeni duke na ndjekur, duke na shikuar, nga gjithë bota, nga gjithë globi tokë. Ju përshëndesim nga kjo shtëpi e bukur, si çdo javë dhe sonde, me mysafir interesant, sonde e kemi... Ere, tashi, baza, themeli i këtij emisioni është diaspora, është shqiptari diasporës, është e suksesi i diasporës, është promovimi i diasporës dhe fytyrat e reja të diasporës që ka në diasporë. Kështu që kjo është themeli dhe baza. Pastaj janë e të mirë se ardhur edhe të tjerë nga vendlinjet tona në Fol Ship Show. E sonte do vazhdojmë emisionin bashkë me Filloretën. Marash na mungon, ha, na I miss you, other. Ich habe gut gesagt. I miss you. Oder ich habe vermisse. Marash. Dy javë Marashi na mungon, kështu që u çuditaj, po bie balli, thotë si i thot Marashi i habe vermisse, po i habe vermisse më vëlla kolegun tim. Po e du më vëlla kolegun tim, e kom për zemër vëlla. Ç'o problemi ka këtu? Marash i klipet dish bruda, ka i problem. Shihemi javën tjetër. Oder, a vjen javën tjetër apo jo? Pushimet Marashi, se Marashi ne kemi me pushime. E ka thonë që shëtit botën Marashi. Kështu që sonde vazhdojmë me një emision, do kemi mysafir nga Suedia edhe nga Gjermania. Do të bëjmë intervjisen komplet në gjuhën Gjermane sot, s'ka Shqip. Do flasim vetëm Gjermanisht. Edhe të janisim o kricim të nën të manaman, aj vasish pasire, o vasish los, of. Vazhdojmë me partnerët tanë. E kemi thonë të gjithë shqiptarëve të diasporës kudo që gjenden në gjithë botën, të bëhemi komshi së bashku në Koka nësta molle more, e trupin e janine, blej apartamentin hajde, në Vlora Marine, o filxan, babaxan, blej apartamentin aman, aman. E nisa më kongë jugu, në Vlorën tonë të dashur, kemi Vlora Marinën, me apartamente premium me pamje nga deti. Albaner, të blejmë, në qofë se keni dëshirë të shioni jetën në maksimum, më mirë dhe më standarte, se sa në Vlora Marina, harrojeni. Pra, hotele me 5 yje me standarte europiane dhe standarte botërore. Hotele me 5 yje. Pra, dikush tjetër që ka jahte, mega jahte, anije të ndryshme. Ka dhe 438 post ankorimi që janë këtu, ja ku i shikoni, Vlora Marina, pra edhe me asistencë 24 orë, edhe me siguri, jo vetëm 24 orë, po gjitha kohrat e keni sigurinë dhe asistencën. Pra ju ftoj të gjithëve që të blejmë apartamentet e mrekullueshme në Vlora Marina, ja kjo mrekulli e rrallë që është në Vlorë. Pra, lider dhe gigant në ndërtimtari dhe në luks, vla. Kështu që juftoj të bëhemi komshi së bashku. Në çfarë kati e ke ble? Në tetin kat. Ju pretendoni me mort 9-tin ose 10-tin, gjithmonë kanë dëshirë me vlemë lartë. Kështu që me big up, me falenderim, me zemër, e falenderojmë partnerin tonë më të ri, duke e nxjerrur në ekran. Vlora Marina. Tani, vazhdojmë? Ozon Herë Klinik, klinike klove në Prishtinë edhe në Shkup. Opa, në Shkup në fakt është konsulta. Po. Realisht, Ozon Herë Klinik gjindet në Prishtinë, por, mirë tha Filloreta, të gjitha rrugët, të gjitha aeroplanat, të qojnë vetëm tek Ozon Herë Klinik në Prishtinë, më mjekët më të mirë, doktorët më të mirë për transplantin e flokëve, me siguri, garanci dhe me u dogë bukur. Mundemi i kthy flokët njën tanë, mundemi i kthy në anën tjetër, mundemi nda për mes, mundeni me qu për pjetë, mundeni me kësy këshu, mundeni me marrë këtu me qitë këtu, pra të më thonë. Transplanti i vlogve mëj mirë, mëj sigur dhe mëj garantuar se sa në Ozon Herë Klinik nuk bëhet në vendet tjera. Kështu që mjekët më të mirë Stambollit i keni në Prishtinë, ja ku i keni kontaktet dhe lokën. Uop! Swinto, platforma që po ofron shërbime financiare pa asë një komision. E bukur. Edhe kjo është e bukur për ne shqiptarët e diasporës që kemi ngajt mas trenave, mas aeroplanave, mas makinave, mi qështë të ishin franga në Kosovë, mi qështë të 1.000 euro, te vlo, te mingja, te igu ki mua bet, s'ka mo, shkargoni aplikacionin Swinto, banka online, dhe për një sekund shkojnë parat në Kosovë.
Edhe prej Kosovë kush ka parë te për më ndaj punëve këtej, për një sekond mundet më ndaj transferu me Swinto gratis, gratis. Dhe më e mira që mund të dërgoni në çdo orar të ditës, edhe vikendeve me Swinto. Ja ku keni QR code, shkarkojeni në telefon. Ju jep mundësi edhe për gjiro llogari ta keni, për ata që s'kan gjiro llogari bankare, ja ku keni. Uop! Cak klinik, ndreqë një dhamë të dentistit ma të mirë në shprajtën barë. Cak, cak, tek, cak. Tak, tak, tek, cak. Buzqeshja dhe dhëmbët më të mirë, më të garantuar, i gjeni dhe i reguloni në klinikën e dhëmbëve në shprajtën barë, tek Shëfica, Shëmsie Fetahu, me një staf të kualifikuar, doktorësh, mjekësh, kirurgësh, për kirurgji dhe për mbushje, për venesa, për gjitha më rallë, një punë e garantuar, sukseshme dhe mirë, dhe për që gjithë fëmijët tuaj që kanë dëshirë, u ambulon sigurimi. Ja ku i keni kontaktet në ekran, mos harroni, bëni pjesë e sigurisë së dhëmbëve të gojës në klinikën CAK. Op! E tashi, si gjithmonë, vetëm mos harroni bishtin e lugës në gotën e qajt. Ekstra ti 444, e kemi thonë gjithë dhe javë që 444 antarët familjes me blek të qaj, me konsumu këtë qaj i mirë, sepse në shqiptarët shkojmë të njëri tjetri, edhe pim qaj ekstra ti, marim telefonat me vetis, bojë masif parë muhabet me njëri tjetrin, edhe kryesoria qaj pim. Muhabet jo, se s'na lën telefoni. Edhe, kështu që mbas çajit mund t'i fusim një sup pa yndyr, don sup, ja ku keni sup gjeli. Sup gjeli, një sup me një shije të veçantë, të mirë dhe të shishme, pa yndyr, që nuk ju bën dëm dhe mund t'i konsumojmë të gjitha këto produkte që janë në Spar, në Coop, në të gjitha marketet këtu në Zvicër. Ku ti shikoni, fiksojeni mirë, fiksojeni mirë, ja ku i keni logot, pra këto çaj dhe këtë sup, ku ti shikoni në përmarketë, edhe në Kosovë, edhe në diasporë, mund t'i bleni, t'i konsumoni në shtëpinë tonë, në shtëpinë tuaj, dhe janë produkte vendore. Ja ku i keni edhe në ekran. Hop! Marigo, Marigo, dyqan online për tesha me motiv shqiptar. Porosisni në Marigo, çfarë dëshironi produkte të ndryshme? Produkte si tesha, kapele, çanta, filxhane, majica, gjitha me rallë. Shikoni dizajnet e Marigos në këtë website, marigo.ch. Por osisni, por në qovë se do një dhe me logën tuaj, ja ku i keni në ekran. Hup! E tashi, kemi tjetër partner, apo nuk kemi tjetër partner momentalisht, jemi duke pritur për partnerët e tjerë. Vazhdojmë misionin sonde për të disku... Jo, prit, mos gabojmë se pasha nonën më rejnë pas e këta që të mi kanë dërgu. Ju e dini se qdo jau, kemi disa thashe theme, disa të vërteta, disa mesazhe, a ju ka ndodhë juve, pra pytja është a ju ka ndodhë juve. Jeta prej Lozane na pyt neve, a ju ka ndodhë juve, thot. Mos harroni që të shkruani në komente në Facebook, folshipikse. Jeta prej Lozane ka pyt, a ju ka ndodhë juve mos me fol me shokun apo shoqen, pra mu për la, mu për iqë, me pasi naut me njën e tjetën, veç fakti që nuk ja bën like fotot në rrjetet sociale, nuk ja komenton, kështu që është një fenomen i dukshëm. Shtriga nuk më bëni like, shtriga mi këshirë storyt e së më komenton, shtriga nuk më bën këtë, shtriga së më qitin story, shtriga e qitin storyn për së më bëni tag. Pra në qofë se ju ka ndodhë dhe juve, mund të komentoni në Facebook folship.se dhe ta dim se jetës i pas ka ndodhë, jeta nga Lozana. E pyetja tjetër që bën nga Austria na vjen, tani prej Austrie, a është vërtet që njerëzit sot nuk të vlerësojnë për atë që je, por për atë që ke? Pra, njerëzit sot, a të vlerësojnë për atë që je, karakteri pra, apo për atë që ke, pasuria, për cilën? Kjo është një pyetje që vjen nga tani në Austri. Tjetër, Bora, prej Lucerni, hajde Lucerni, a keni pa, thot, në njëherë fantazëm natën? Një pyetje, pyetje interesante. A keni pa në njëherë fantazëm në gjohë natën shumë ju tremë në kudiun? Pyet Bora, në qovë se keni pa, komentoni në Facebook dhe të regoni se si i keni pa, çfarë ka qenë momenti, si e keni përjetuar, edhe bla bla bla. Kemi edhe të fundit, mira prej Gjermanie. A besoni se ka dashuria akoma, apo vetëm materializëm? Tani, a ka mu dashuri, apo dashuria është më tepër për materialin dhe materializmin se sa për personin dhe një pyetje me vend edhe kjo. Po. Ha? Interesi dhe material. Pra interesi, po. Pra. A ka dashuria, ekziston dashuria apo interesi? Pyetja konkrete.
Komentoni në qovë se existon njëra nga këtë dyja. Qëfar mendimi keni në fallship.ch, ku në nxjerë diamant loçka këtu, diamant loçki në nxjerë, edhe ju mund t'i komentoni gjitha këto. Faleminderit shumë me përpytjet, ishit Jeta, Tani, Bora dhe Mira. Faleminderit shumë për këtë pytje, mund t'i komentoni, t'i shikoni, a ju ka ndodhë dhe juve. Në vazhdimësi mund t'na shkruani kështu pytjesh ose gjërash që ju ndodhin. Ne do t'u alezojmë në Fallship Show me emër, nëse doni edhe mbjemin mund t'a shkruani, edhe lezojmë edhe mbjemin. Pra vazhdoni të na shkruani dhe ne jemi të gatshëm për ta lexuar në Fallship Show. Atëherë, Moti s'kena pas muzikë këtyn e herë, hej, çfarë shpreh, këtyn e herë. Dikur, para shumë kohësh kemi patur muzikë në studio Tallava. Edhe popullore, mirë po Tallavaja që e kënon shumë mirë dhe sonte kam vendosë edhe unë me këndu Tallava sonte. Intervista jonë do jetë sikur me si e patja i kuqi. Musli kuqi, po, e kemi pas pyetje përgjigje me Tallava. Dash zoti, me aq sa di unë, duke mësu betimi se si këndohet Tallavaja, i kam mësu disa fjalë edhe do ta kemi pyetje përgjigje Tallava, por këtë do kemi të ftuar për të kënduar Tallava dhe për t'i bërë pyetje të përgjigjet. E kemi një shqiptare të suksesshme që jeton në Gjermani, sot e ardhur në Zvicër, që preferoj të afrohet sa më afër skenës, dhe unë e ftoj me duar trokitje dhe me big up, Valbona Spahiu! Tani e gjitha është Valbon, se zdu me fol, as i fjalë mos ma jep, as i koment mos ma jep, zdu me më thonë as mirë që ju gjeta, as mirë falimdje që më keni ftu, as i fjalë nuk e du. Hiq, stop, mbyllë e gojen. Atëherë. Si mi janis. Si janis të lavaja? Atëherë. E ngoni shoka ma na mani, u more vlasni, o more vlasni, u akut më knojo hajde, o son dhe me vullënet, o ne fol shqip shovo hajde, me Valbonën do të kalim krejt, mirë se ke arë Valbonë, o mirë se na ke gjetë, e tash son të ke rallën ti, pak për me janis, qëfar dush ti ke me thonë Valbon, e me be genis. O mirë se të gjithë altin, o hajit ka marrë në këtë ven, 300 kilometra altin, o veç për ty ka marrë dhe, o Mercedesin hajde, o në parking ta kam lani, shalas ma qesin, o altin na i denim, o se shumë shtrejt altin, o valla ka me të dal. O të lumë goja Valbon, o hajsa mirë në knove, o pashanonen Valbon edhe nëse më rëdhenim, unë kam me ta pagu, jo për gjo Valbon, po veç se ke ardhë, o shumë na ke gzu. O qa me bo altin, o jalla vetëm keftu, mkeshtin be, o altin, o hajde, jalla në babe nane, o veç të ti me kanë, o vetë se ki altin, o emnin e djalit e me, o jalla në këtë ven, veç për ty, o altin ka me kalë, jalla në fol shqip altin, o hajt me qefë ka marrë dhe, o veç për diaspore. O falim derit Valbon, o atash muhabetin, jalla po e mëzjer Valbon, unë po janisi që shtë di, e që shtë kom me dit, jam kurioze Valbon, o dhe jo veç për veti, por dhe për shumë shikus, jam gusht për me të pyt, o që shiki hek të kile Valbon, o që shje bo ka që fit. O qa me bo altin, jala që ashtu vendosa, as një fusta në sumbojke, e shkova të ka sopi aman aman, qatje në Turkije. Opa! Opa! O me qenë se Valbon, djali jot, e ka emrin altin,
A bon me thirr momi valbon edhe on O sondën folle ship show O veç për respekt valbon O, o, a e lom e janisim normal Of, of E ku e pata ide O altin vesh ku dola O pa muzik altin O son të të këno në Valbona O të lumë goja me Valbona, falimdeshëm Poj Valbona, spahiu, hertik vilkomen në Fallship Show Falimdehet, mirë se ke ardhur Mirë se e gjeta Valbon, kam një gjuh talava, kam një gjuh njërës që këndojnë talava Edhe mës pas e një gjuh mune kam një shok që mi dërgon me video dhe më thonë Prej muzikës Po kur janisti Valbon, diqysh ai zëri që te karakterizon Les filloret e ne ke fanse, ta dish Ta dish Ta dish që këte e ke fanse Sot më tha, hej, po Valbon as pa ju une Tham tërshethet trupi, kur e një gjë e Valbonin Se këna pas para kësa herë Para kësa herë se këna pas Edhe sa do dhoni jam shumë e lumtur që jem bashk Falimderit shumë edhe për neve Kënërsi që të kemi sot në Fallship Show Valbona Dhe ta shi po janisim e bisedojmë pak Që është po kalon, apo lodhësh, si është jeta në Gjermani 300 km i bonë marë në Zvicër Falimderit shumë Më mirë në Zvicër a në Gjermani që është doket Ku kishe dash me jetu në qovë se kishe pas një shkop magjik me vendos Pa pa Në Kosovë Në Kosovë As në Gjermani, as në Zvicër Viral në krejt TikTok, në Kosovë Në Kosovë Në vend lindja në atë Po në qovë se në mes tyre dyjave që thash Cilat duket me interesant se prej Gjermani e shpesher vjen Zvicër Ma shumë punën e kam në Zvicër faktikisht Në Gjermani jetoj Po sëmë po mësona me Gjermani se ma shumë shqiptar në Zvicër Edhe kur vinë Zvicër e një vetëm pak si në Kosovë Bukur Pse? Sepse jemi më shumë të ku? Më shumë shqiptarë. Absolutisht. Ke ardhur me një këngë të re? Po. Ke bërë një këngë të re? Ashtë ka nga fundit me videoklip që e këmë pas, Je Ideal. Je Idol? Je Ideal. Je Ideal? Po. Okej. Je Ideal, në përgjësi Je Ideal. Se dit, e se shumë më pysin ku ne e ke bo këtë këngës. Burit të rrë, në li agojnë direkt, burit të vla e këmë bo. E këmë bo, u kanë, dhe me thanë idea, Faktikisht, kjo kongë u kanë potpuri, dë vitit ri, po e ku më ka pëlqy si tekst me lanë single kongë dhe vendosa më veç kongë me ba. Okej, bukur. Tashi, Valbon, e di që t'jeni një person shok në kuptimin e mirë t'fjales? Jashtë kamerav. Po, jashtë kamerav, pra jeni njëri pa komplekse. Asë njërë. E knove me tallava që kje shku kje bo në Turki të Kasapi. Po, është të vërtet. Ndërkohë t'a japim dhe i mesaj, apate... problem, apo atë dhimbje, apo atë frikë, a është rrezikshme? Po menon kur në prim. Intervenim. Jo, normal 4 ditë u kanë ajo far dhimbta mas operimit. Deri në 6 muaj pak destabilizohesh me ushqime me është një far programi që duhet patjetër me majt. Mirë po deri tash shumë një vit i kombatash. Mirë jam. Po ndihesh mirë? Mirë, super. A je penduar se ke bënë përpara? Nuk e di, nuk moj me thonë, ma përpare se faktikisht... Që të qenë edhe shumë, me thonë, por... Nuk jem kanë shumë, por në kohën e pandemis pak ma shumë më dogë vetja, edhe kështu se kisha probleme edhe me frymarrja, edhe për me knu kisha probleme, faktikisht tani na femnat pak edhe të garderobat e sanë edhe, ku më vendosë një qasë që sot për nesër. Okej. Po shka e edhe u kryo. Bravo. Pra dhe më thoni je happy, je gëzuar me këtë. Mirë. Atëherë, falë zotë një të i tash. Duke e ditur të i Valbon që gjatë gjithë kësaj karriere, sa garderob ke blerë, sa fustana i ke ti, a ke hapë dyqan? A i ke falë? A u jetu i shqit online? Apo i ke qu të roba qepë se më ngushtu? I kumë falë. Apo jetu i avon motrës? Jo, për këndra zesë dhe motrë au dopsu, tash dhe s'po na bojnë njëjtët. Okej. Jo, shumë i të një këmë falë, për me shqitë, nuk këmë pas nevoj me shqitë, ka në një që më ka pëlqyë ndër shtatë të për, edhe kërim ka në plo që e këmë pas e bëdin gjithmonë, këmë ta në qëtaj du me vesh, edhe më shku e këmë regullu edhe qëqë. A ma shumë i të një këmë falë. Okej, bukur. Tashi, këndën më shumë, zëri dhe më mirë, ma e lirë. Po kërkosh më te për pak këndas më tashi dhe në hengjë dhe në Darsmat edhe ahenjët, ku shënja Valbona Spahion, a ju më do pësu, a ju më ka në pëllot, nuk ka pasë rëndësi. Unë ka pasë rëndësi se sa ku majtë një darsëm, se janë ka në dasmort,
të knaqen me mu. Faktikisht jam shku gjithmonë me admirimin, ju kum pëlqy që shku më kënu, jo që shku më dok. Edhe s'ka rëndësi shumë aja. Bukur, se du më përshëndet Altinin, po për tjera, po është nërën të akëndu në herë i talava. Po është zogën, hajtë se du më shku viral me ty. Se kom që më shku direkt viral në TikTok. Po, direkt shkujmë viral, veç një anisim diçka e bukur. Që vedem? Se ti, talava, diçka veç talava sonde kena talava, e? Gjitha muzika dhe gjitha... Talava sonde pa muzik. Jo, jo, këshu, direkt. Po dhe pa muzik, dhe më dhe muzik s'kema. O Altin sa i bukur je, t'ka beku i madhi zot, zemra jote Shqipri, për gjdo vjetë, për gjdo mot. O Altin sa i bukur je, t'ka beku i madhi zot, zemra jote është në Kosov, për gjdo vjetë, për gjdo mot. Of, of, e hajt Altin, Altin, një djali kavalere. O, mos e mështin Altin, o, jala me të prekëntele. E me të bëme vaj Altin, o, jala në këtë ven. O, qëshja kam zanato, Altin veqa dete. O, veq për talava Altin, o, hajt ka mardhën këtë vene. O qështu jem marrë vesh Altin, o djallon telefon. Bukur, ej, ej, tasi, mos thoni, nuk kam të shime një, në një gjuhë fjallë që Talavaja nuk ka adrenalin. Ne, adrenalin ka Talavaja, se kritikohet shumë, Valbon. Qëpar mendimi kje, se kritikohet për i disa, për një shtresë, se kritikohet shumë Talavaja, për shemull, jo së është Shqip, jo ashtu, jo kështu, po ka atë lezetin e vetë edhe kjo, ka adrenalin jo, e vetë. Jo, nuk ka të bëjt që së Shqip, se faktikisht ma zoro me kënu Talava se një kong është 3 minuta e dishka, herë në kënon që atë në studio, ose dele kënon playback, ose do lulia të bunare e kënon shumë shpejt, Talava është shumë ma e ronë se kong të mimsu. A shumë ma e ronë? Se do është me improvizu që atë për që atë. Okay. Edhe të vjen njane që atë, pas ka ardhe kishë bleni Ferrari, ta është gjithë mi aknu Ferrari në derim felga atje. Dhe jo dhe ato? Po, ato burmet e felga. E, ka njerës janë të fiksu më pas kësaj Valbona? Jo, se Talava në për Prishtinë dhe reperat kënojnë ka pak. Talava për reperat? Po dhe reperat kënojnë. Si kënojnë për reperat? Edhe lëshojnë, ato bëllëngojnë kënojnë. Emigojnë apo e kënojnë? Po edhe kënojnë, bara me neve ato, ani pse e kritikojnë? Ashtu, e kritikojnë dhe i kënojnë, po pranem po themune. Pse publikisht se pranojnë? One faktikisht i du kangë të shumë, i du edhe kangë tona, se ka kena kangë tona shumë të mira. Mirë po të është pak edhe puna ta banë veni ku punan, pak ta imponan. Pak bakshishi, pak. Ka shumë sen. Kur hypin bura dhe atën tavolin, shoku jam, edhe knën. E shto një mi franga që ne kam bëtë vogla pak. Kanë bëtë vogla? Po dhe, kanë matë nëlajt, kanë shkurt. prej pandemis të ashtë edhe një mërë. Po e mërë shënë sënë mësë, kërë kanë mërë shpikëllë, në pëllim dikurë. Ja, bërë që atë versë mirë është. Kënën për një taolin, tjetëri thotë, e, po pëse po kënën për ata mërë shumë se për mu, hare këto. Ta një një gjënë tjetëri, po pëse për këta mërë shumë se për mu, pum. Po të në shkon pak me i natë. Shkon pak me i natë kjo pjesë, e? Normal. Shumë vërtet. Flasim pak për kongën e fundit, se që asherë në studio, pra nuk e kënduar një Talava. Të Mirfill, të shkosh në studio ekstra për të kënduar Talava, Valbona, po? E kam me një... Apo vedhe me balada kesh? Jo, e kam një album, ta që së më kujtojtë sakt bashkur e këm pasba, po është një pjesë që është një Talava, po nuk o... Ska pas, faktik është veç vene, këm për me, jo njerës. Se është shumë problem, se kur njerës shumë njerës që të njofim për Talava, edhe në momentin që jenin, për shamëll Talavan, s'ma ke përmen mu emnin, sa aty një jo doke që jetu kënu, për shamëll nuk e kuptojnë se jenë studio. Edhe s'mon me përmen Altinin, ose atjetrin, ose atjetrin. Thjesht dush më shku me qytete. Edhe me katune, ka me qytete. Me qytete dhe me katune. Edhe me katune, pa tjetër. Kush kënon për ty më mirë Talavan në këta këngëtar që ti njef? Përveç Valbonës? Jo, ka këngëtar të ketë kënojnë njef. Mi thuj, disa që ti ke marrë, o di që kënojnë gjithë, po disa që ti ke dëshirë me një gjuhë kur të këndojnë. Edhe a të rëshjethe ty trupin e... Për Talava, e ki fjallëm vetëm për Talava, jo këngështë. Vetëm për Talava. Oke, për Talava unë faktikisht Talava në dhe me këngëtarin, me kolegun tëmë, Bekim Kumanovën, faktikisht ta ju ka një pari që jam su. Qka ka kënu Bekimi, ku më kënu unë, edhe këtë Talava e kam sot,
që e këmë su ma shumë pe i Bekim Kumanovës. Edhe për mu, për talava është vetëm Bekim Kumanova. Bekimi është i fuqishëm për talava. Do me thanë veçaj që a tërqedhën e jetu për ty për talavan e Bekimit? Po, se Bekimi ka qëtë shumë fjallë. I gjenë fjallë. Qëtë i gjenë fjallë se mu vetëm ka ndodhë jem shku edhe e këmë gu Bekimin. Do me thanë këmë pas më ramë jem shku këmë kënu, e këmë marë rogën, e këmë marë bakshishë, në fund ja këmë qitë kartën e bankës e së këmë pas më pare. Ja këmë qitë që që... Ashtu, e? Po, se i ka fjallë, do me thanë që të prekë në të amangë. Se, dhe ti e nga ta që hedhë pare në Talava? Po, kur të më pëlqenë ndryshka, pse jo. Sa pare ke hedhë njëtës? Po, thëmë sa ke fitu, po sa ke hedhë ma shumë ti në një Talava? Jo, sa ke hedhë, ashtu, nuk e di, veç, e tashtu, smoj, tashtu në ty me të kalëzu sa i ku marë rogë, sa ku marë bakshishë, dhe ja këmë qitë ati. Krejt që e ki morja ki edhe ti? Krejt, edhe kartën e bankës. A ti kthej pasaj apo u bo i majti, drejt? Se në disë kolegës mirë ka dhe një loj raporti i ndryshe. Jo, faktikisht Bekimi më tha se po ti kthej, tha ma, tha se zbant ose për qeft këm kënu. Mirë po im kanë që ai personi, oj këm ba për qeft edhe. A do mja këthy Bekimit një të lavakësho një strovë vogële me përshëndet pak? Bekimi vesh moj me përshëndet për me kënu, nuk moj se Bekimi është. Okay. Super. Filo, a keni pytje për Balbonin me qenë si edhe fanse? Talava, di me knuti? Jo, unë s'di me knu, ama deshta me dvet tash që i zajftu zonin, e di që normalisht ki ma shumë forcë kur kënon atë në, do me thonë, ty njëherë kur ki knu. Tash, a ndikon, do me thonë, në që ki hu pesh në zonin tënë. A ndje një farë diferencë ose një... Po, tash e kam pak ma... Ma fështirë? Jo, e ka, jo, ma letë jam që tashte, se faktik është... Edhe në studio, kur shkojsh, a isha problem pak, se kur dojshë me badi qka ose që i thojnë, muzikalisht do tri lera, do pjesë që ki qef minzer, e kështë e problem e firmarja. Për pare, kur ju minë studio me ingjizu, për shamull një kong, ka shku gati gjysore një orë, ta që për 20 minuta e kry dalë edhe, se jam ma e letë. Okay. Valbon, tash edhe pyetje tjetër, si lloj privati është kjo. More ku do që të shof, ku do që vjen, saher që vjen, saher që shkon t'i ke burrin me vete. Po. A gjelozon burri, a tu të është vetëm, apo e ki menager, apo si është puna, va? Le të pushojnë një njërën të shpia, se myte. Burën e kam edhe shok, edhe burë, edhe menager, edhe krejt. Pra gjithë kun me vete? Po, së në smojt është edhe me vozit, edhe me bajt garderobën, edhe me abajt gajle, atje ku na miknu, që a miknu. Dhe më thonë, ti kënën burin bon në garderobën, kam... vozit, vartë esha ti pe glatë, po, ti vesh. Po, indims. Bukur, asistent, bukur, e bukur kjo. Baladën e fundit për para si të alëshojmë të një gjojmë. Pra, balada, po jo? Jo, jo është ritmike, je ideal, ritmike është. Ritmike, okej. Okay. Kushe ka bërë, kushe ka kënduar? Kushe ka kompozuar, kushe ka bërë tekstin? Të ka bë Armand Mustafa, është një ideal në Gjermani që jeton. Tekstin e ka bë Valmir Delia, jo është në Zvicër. Okej. Okay. Edhe ka dalë, klipin e këmë, do me tane këmë banë Kosovë, me Up Films. Adriatik Aslani, edhe ka dalë një projekt i mirë. Bukur. Sintistat, kush është sintisti më i mirë në Zvicër, i njek më mirë që u shkon më së miri i këngëtarëve? A thua është ai që ka mund menja apo jo? Se kam një menje që kam. Altena është problemi se unë shumicën e kohës kam punuar me orkestër, as më me dani sintist, cili është më i mirë. Po një të preferuar me ke? Të preferuar me kam vllahën. Ti shkon mirë ti sipas të reziston, se tash vllahën tam, se më mirë se vllaja jam që më din sa. A vllau jot është sintist e vaj, pra me atë shkon gjithmonë. Me ato. Tash faktikisht ka ardhur në Zvicër atë jetuar dhe me ta punoj. A, okej, okay. Po ju jeni familje muzikante? Na jemi këtë komplet, bashkim s'pa ju, do më tonë është... Dhlaj, po, bashkimi është... Bashkimi është i pari që na i ka... Na ka jetës neve, na mastino. Bashkim, hajde o vla. Hajde në emision se s'keqen... Shumë shpejt, edhe bashkimi do t'ja. S'keqen asë i herë. Ta një gjojmë pak, ta bëjnë dhe i pëtsur bashkë të lava kësho. Uf, uf, pytje për gjitë. A jeni kurështar me dëgju, me pa klipin, me dëgju kongën e Valbona Spahiut? A shkojmë Valbon? Pa tjetër. Filoloja, kemi një loj filoloja. Valbon, me kujdes. Of, of, aman, aman. Keni pytje, ke 5 sekonda për të këthy tre përgjigje. Mos harro. Filo prej aty, apo prej këtu? Jo, prej aty. Okej. Okay. Okej, okay, Valbon, tri tema që knuhen në këngë të tua. Dashnimër. Dhe më thonë tri temat për mledhen vështë të dashnia. Vështë dashnia. Okej. Okay. Tri pjesë të trupit tënë që i pëlqen. Syt, bust. Tri këngë që të bëjnë muni mirë. Të dua, motra e mbinjake. Shumë shpejtë. E, kjo është.
për me marrë dënimin, ok, ja. Që të pëndryshoj pak, për të bëjë dy, që shto ki komu përgjigj. Dy shuma pare, ma të më dhoja që i ki marrë në për evente. Aba mësë më përgjigjë, dhe të. Tri sene ma të rëndësishëm që i ki bo në jetën tane. Dy djemët, ma e rëndësishëm, ja që këmë bo. Tri fjallë që ti kanë thonë familja kur ju ke tregu që do me u bo këngëtare. Nana jam s'ka dasht, babës i këmë pëlqy, gjyshi jam ka dasht e këmi pas këngëtare. Kanë fitu okay. Gjyshi dhe nana, okej. Okay. Tri ngjyra që i vesh ma shpesh kur del në skin. E zeza ta shëbardha. Tri artiste që të bojnë konkurencë. S'ka përgjigje. S'ka konkurencë. A ka normal konkurencë? Mundet më pasë. Mundet më pasë. A ke gjelozë, ka gjelozë në shëqëri? Po ka gjelozi, po du të me pasë gjelozi pak ma pozitive. Jo pse i ka ba diçka dhe unë s'po me i me ba vetëm. A është e vërtet, Valbon, që në mes këngëtarëve, artistëve, është një gjelozi më e theksuar se sa në pjesën tjetër të shoqërisë apo të njerëzve apo ku diun. Pra mes jush, a është një gjelozi më e theksuar, më e fshehur? Politike jashme, emrana... E jashme është zemër që shije sa mirë për dokër, e mas, pastaj ndodhin disa gjunat, a është kjo? Ka, është ai lloj gjelozie, po unë e tham gjithmonë si cilë e ka për vete, se një rësk që ta ka shkruj Zotin madh me marë rëskin, së ta merë kërkush. Unë muna me dalë të tishë aty, po zdi me folë, ndështë. A vëden. Edhe, si cilë është vetja. Unë për vete nuk moj me thanë se kam në shtatë gjelozi, pse ka rrit një kolege jam ja. Mm-hmm. Nuk moj me thanë, a vëden vesh, mirë është me punu krejt me pa me kam bashkë. Hajde, fillo! Tri zhandre muzike që i dëgjën ma shpesh në makinë. Turqisht, mas shumë të. Okej. Okay. A din turqisht me këtu? Di pak. Hajde, shëja pak herë. Jo. Ja, pa shana onë. Se je prizreni, do. Masi do. A e turqelike t'ja? Gjyshen e kom pas turqelike. Shyshy. Okej. Mavi, mavi, mas mavi, gëzlerim bon çuk mavi, bir gördüm aşık oldum, bu gelem kimin yarim? Mavi, mavi, mas mavi, gözlerim bon çuk mavi, bir gördüm aşık oldum, şu gelem kimin yarim? Vah çok güzel aman aman, vah mor arkadaş, of of. Filo, vazhdojmë. Tri gjëra që i bënë për mos me t'hup zoni, me gjithë ta evente. Uj, qaj. Ekstra ti. Tri persona që i merë me veti kur del në përkancete. Burin, burin, burin. Burin, apet, burin, apet, burin. E pytja e fundit, tri ndodhit e qudeqen që t'ka ndodh në koncert. Njerë mu ka thuj shtikla, njerë ju më rëdzu. Dzu njerë, ku ndodhi? Ku ndodhi? Se di ku ndodhi, ta është ku marru. Përdej sa të rëndën? Jo, ishëm në Kumanovi me ka ndarësëm. Edhe zakonisht maj sene me veti në kërë, po ku e di për fatë që atët, se këpulca si do mësë ka 2-3 parë me veti, se jo tajet, ka me hendi shka ndroj. Edhe atë të hish, vesh një parë i kësha pasë, u më thërë ke këngëtari me kënuja bisha prit, prit edhe pak. Edhe se di me kanë ku marru, me kanë im kanë ndarës, ja bisha prit, prit edhe pak. Thërë burën telefon, e kështë pazan gjumë i këta se i lodhën, të vëzin, edhe shkova të kere për fatë keshës, edhe këm kënu dhe me thonë, e ku majtë këtë kamën kënena, e ku majtë këshë jam shtikëll, e kryva darës, më këtë dasë mërë të më këshyrë, a të dhim të kama. S'ke lujt hiq për i venit? Ja, hiq. A ma bëjshë në grata i dhe këtë cena, në që që tash. A ka qenë këj momenti më i vështirë, apo ka momentet vështira gjatë performansa? Ka. Ne i thuj disa në momentet lutë në Valbo, ne i gjojnë interesante që mund të zbulojnë për e rëtë parë. Se po keni shumë. Ka shumë do dhia që... Një që t'ka met në kokë për shemull, dhe kej që t'ka met diçka në menë dhe mund t'na tregosh për shikusi tanë për shemull? Valajs, nuk po di diçka. Për momente nuk po mbjen se qatë shumë kishë që do më thanës... Okej, okay. Kush i bën dasmat më të mira, Valbon? Cili qytet apo fshat apo zonë e trojeve tona është mo qefli
muzike, ahengji. Darsmat, çdo darsëm që shkon janë krejt mira. Darsmat Maqedoni janë Gostivari, Tetova, Kërçova. Janë, do më thonë, ma qefle Gjilani, Prizreni. Po Prizreni përzihet pak se tani duhet edhe pak turqish me knup. Ore ti ne i more krejt me radhë, po them kush me miri se... Maqedoni janë përgjithsi. Maqedoni Ma shumë janë... i kam edhe atje, edhe në përgjithsi Gostivar Kërçov ma smirë të gali. Gostivar Kërçov. Atje lëshen më këllaj. Tetova, ma po. Atje lëshen më këllaj. Jo, nuk është puna për ata, po për ime janë ma... Se fakt e kështë të takë punojnë Zvicër, shumicën i kam prej... Më thonë, mësafirë të ime që janë ma shumë janë Maqedonis. Janë Maqedonis, ta? Po. Okej. Okay. Këngtarët më të mira, i ka Maqedonia apo Kosova si këngtarë? Ka këngëtarë... Flasim të shqiptarë, ta gjithmonë të shqiptarë për flasim. Kush ka më stil, më... Nduket Kosova është më për para, e? Po, moj me thanë sa Kosova më për para, mirë po ka në Maqedoni shumë këngëtarë të mirë. Se po me e të hatër të ashtë këtune të Maqedonisë, se thojnë... Jo, nuk ka nevoj, nuk jem këto për mi me të hatër i këtë pojnë, ha? Absolutisht, ne jemi një gjithë. Përshëndes krejtë edhe krejtë i kam shokit. Se më mrej betim të Teova, të ashtë që unë kam, të ashtë të fora, shef. Unë e zgudzej, po... Na jena pak, një hap ma për para, se ka Maqedonisë. Nuk s'para për na vinë shumë këngëtarë, se di kush... Kush është i Maqedonisë këngëtarë mirë që këngën? Ha, mi thujti që i njef. Elita 5 është e mirë, po pak me një mdhaj, është Arifi pak me një malë. Elitën 5, Pitetove, respekt për Elitën 5. Shkumbini, po pasha... O, ju dua, kërkoj ndjesë. Po, pasha nonen, po. Respekt, Elita 5 është gigante, Shkumbini, këtë në jashtëzakonisht mirë, po thuj se njëti në zonë. Është mentori, jam Vlezri Daliu, është Vlezri Daliu, po, Adnani është i Maqedonis? Po, këtë okay. Shkupit janë. Big oh, mama. Big... Nuk flasë mo! Nuk flasë mo! Duli! Nuk flasë mo! Matë mirët! Mahmud Ferati! Nuk flasë mo! A ka tjetër, vla? Betimi jo të i përmen këta tetovës që i ka... Bekim kuma... Në va? Bekimi është i kuma novës. Nuk flasë mo! Tjetër kush është? Erkan Musli, jo ka pjetë. O, luqki! Erkan! Erkan i këtë në mirë të lava. Knon. A, është i mirë për të lava? Po. Unë kam shumë shokë dhe shumë darës të ma kemi bashk, shumë ramje ma bolero kemi punu shumë bashk. E kam edhe shokë edhe kolegë. Okej, okay, ti e cilit vendi në Kosovë, Valbona? Në jam e shpjellës të Gadimës, komunës Lipianit. E kam shpjellë të Gadimës në erë? Kam shenë asë herë. Duhesh me shku me vizitu tani edhe. Ja, pa tjetër duhet me shku. Ti kur të vish në Gjilan se ki largë më ardhë nga Gjilan. Po afrësha neja? Po që të. A në Moravi edhe tja? E kam bërë rrugën e rekne, në dalë drejt nga Gjilan për Gjilanit. Okej. Në do të shmarë me vizitu, në atërë neve në atë... Pa tjetër, kur je, verës do shkojmë atje? Po, kismet. Okej, verës do jem 2 muaj në Kosovë, do të alëshojmë në lërë... Në kofë shumë natë, ose na jena me sezon verës. Po ju jeni... Do të me marë pare, se... Të palu verës. Dhe na jena të shpenzu, ju jeni të palu verës normal. A viziton shpesh Kosovën, Valbona? Shkon shpesh apo jo? Po, shpesh, shkoj, se i kam familjen atje dhe... Kështu që unë i baj faktikisht që 18 vjetë jam në Gjermani, po qëtë shpesh shkoj që s'po mu i më mësu me Gjermani. Mi dojsh prake bishë të gut, shpek të gut, dojsh? Në që fështë, në kësë fështë. Se, nuk e kemë su fare? E të si më ka në interesu me fërë. Jo, me kuptoj, kuptoj veç e me folio. Okay. Edhe më vje marrë pak okay. Me folio. Pra, do më thonë, e para dhe dyta punë janë veç muzika jotja? Po, muzika dhe djemë të balë, të shpia. Absolutisht, po. Non. Definitiv. Definitiv. Filo? Po, atë kanë të kara me knu në për evente me një këngëtare që nuk e pëlqen. Nuk... Se janë disa këngëtare që si pëlqen, përbes janë disa këngëtare në estradë, për shembull. Në event ku ta di atë. Që do të thonë. Jo, kam shkuar gjithmonë me atë mendimin çdo mbrëmje ose çimi kanë. Jam shkuar gjithmonë se unë më ka thënë se reklama kur del dihet me kanë një faktikisht. Nuk më ka penguaj son, po nëse kur e ke pa dikon o zamër o losh kur shkuat aty ja ka marrë vetë çet shumë që s'ka nevoj me të cekë, ha, me të më thonë që jam s'po të njofë kush je, apo kupta. Ja, ato sanëm. A tharë që disa, po kosh... dolem aty të gjelozia, të këtë gjërat. Po janë disa këngëtarë në estradë, realisht unë jam shumë i drejtë, realistë dhe i sinqertë, po ashë negativ janë, rezatojnë ashë pozitiv në ekran, sa ashë negativ janë mra, pasa unë disa i kam, disa i janë blokë, në Folship Show i kam blokë disa. Në vjen keqë, po janë blokë. Kështu që e meritojnë, janë blok për bes, nami mu po, e kanë blokume. Edhe disha me ditë, a ka ma shumë gjelozi me femna që janë njëjtin gjëndër që i knujnë, do me thonë talava ose muzikë populore, a me këto tjera që janë pak ma
E kom pasë unë atë problem. Po onë se valbon së më ka interesuaj a pjesë heq. Okay. Se kom pasë atë problem se kom një edhe shumë fjalë pse pe merë një mramja ose një darë, se mëse një asë që e navime dhe për ma pak pare, adin janë mënu gjithmonë në shtë me shku në atë pjesën më të ba pak dëmë, po nuk im ka në shtë edhe krejtë më varën për i kësaj punë, se që gjërzoti jetoj me një vend që edhe pa muzikë më i me jetu. Ishte pytja për që të ka marrë dikush dasmen, diçka? E jo, ke pytja e gjelozisë. Në gjanër tam, okay. Që e kemi të njëjtë me një kolege, për shama. Okej. Okay. E këshu, atë ka ndodhë me ta marrë dikush dasmen që e ke ka paru ti edhe me shku dikush më lirë se sa ti? E, jo. Pra do më thonë ti me pasi marveqe me dyko, me thonë hiqe mos e merë valbonin se sështë e mirë. A keni gjukë shu, tha që themesh, nuk bën, se bën atmosferën, vijun më lirë, ta bëjë atmosferën më mirë, pra... Jo, nuk këm njësë, sa. Ska ndodhë të gjona? Okej, okay, kanë dështu, a dështojnë dasmat zakonisht në herë, atë kanë dështu? Po, kanë dështu, ka dasmat që dështu. Atë kanë dështu në herë munda qifti para ditën e dasmës, apo po, kanë dështu dy javë për para. Dy javë për para, pra është ndarë qifti dhe s'mund të... Po, kur ndohet që shtu, ta dështu me këthy ka parën, a që shkon? Jo. Nuk e këthen ka parën. Okej, okay, se ti e kidi me thoni zekudatën... Vesh nësë është në ajraz diçka, zatë më se ba një raz vdekje ose një ndeshe, diçka tjetër. Për sa ndohen, për shef, ato nuk është fajtena. Për që të arsuje dhe është kopari që i mirët. Pse ke thonë ti s'kam dëshirë me fol shumë sepse kam dëshirë me Ja, jam çel tash, s'po kam. Po, çel. Ishte pyetja. S'po ndalesh më valla. Po jo, se fol shqip tash, apo folim shqip. Kush më mirë, ti apo motra jote? Tar pyetje. Mos e kam nis me xhelozuar për motër tash. Kush kënon më mirë, ti apo motra jote? Motra. Motra? Po. Kënon më mirë se ti? Po. Është vërtet? Po, kënon motra, motra kënon kan, kënon është E ka një reportar krejt më ndryshë prej meja. Edhe në kërë e një ato atuk nuk nashna. Se unë jam më stil të lava. Ti jam një tjetër stil? Unë jam tjetër. A din motra të lava me këndu? E një dy fjalli kënën. Dytë parat. Ama këtheja ta një du lulia të bunarës. Du lulia të bunarës, se shkon më gjatë, e? Këmi pas një darë se mina të lava atuk nune, edhe pja bëj kështu, hajtë mëre, hem pak na. Ma bëj kështu da, bëdhe me kryu, edhe anë e tuk nuk tash, t'ju kishtë tek një musafirit, a ishtë shkej në Gjermani edhe në telefona, bëdhe t'u e përsjel Darsman, edhe në telefona edhe një duja bëjke se qatë si zdi kështë që kam i thonë ma, e ku je, o med, e pse s'ke ardhë, a bëdhe, në veç shto fjallë se zdi ku ku mu liv, ta shleja ta shenë me defa se mirë. Tërshë, ju si familje artistësh, Valbon, ti, Bashkimi, motra... Dona. Dona. Graniti muzikant, sintest. Graniti, sintest, e, interesant. Kush nga ju kërkohet më tepër në dasma? Nga ju tre? Nga na tre. Po, edhe Graniti më ka shkon më shumë, me ty apo me Donën apo me Bashkimin? Në... Granitin e kemi lanë, universal është, me krejt. Ku dojnë me shku? Me krejt, po. Kush e pagun më mirë Granitin, ti apo Dona apo Bashkimi? Valla po se... më duket ti e ke zemrën më të madhe, kam përshtypjen që ti jep më shumë. Vetë, a? Vetë kështu sipas intuitës time, unë besoj që ti jep më shumë Granitit se sa dy të tjerët. Po, s'po di. Kur po, ti Granitit do ta pyes këtu në. Është vërtet se jo që nuk është puna që ndoshta e paguaj më shumë se unë kam edhe vëlla, më edhe hiç më s'mja dhani, thamë hajde që dorë. Absolutisht. Po. Edhe... Mirë po, çeshnina mirë, s'kam nevojë ndoshta asnjëherë më kthy mrapa, më thonë më çet notë ose bëma çet këngë. Së është i kompletun. Mm-hmm. Edhe, kështu që e kemi lanë universal, do më thonë, ka darës ma me mu, ka me bashkimin, ka me donën, kem krejt bashk. Nuk është që s'kem edhe bashk darës ma. Një pyetje që e kishte bo një vajzë, Valbona, në është ta, veç që e përgjigje dhe mendimin tëm njërë për ti. A ka gjelozi mes familjes, motra me vlajnë, me motra me motrën, vllaj me vllajin këtë zhanër, e për mendimin tënd tash. Po mendon tash që jemi na familjarisht. Po tash po jap, po marr shembull tek ju, por një mendim tëndin për shembull. Altën thashë që në asë në kolektiv nuk kam gjelozi, e lemon familjes. Jo, nuk flas për ty, por si fenomen... si... Jo. S'keme, nuk e kem ato se na faktikisht i ndjerë i babgjyshu jo, nuk kanë këngëtar, nuk kanë muzikant. Mm-hmm. Edhe jemi një familje që rrjedhëm pej, jemi pej një familje që muzikë të aman. Mm-hmm. Okej, okay. Pse ju tash me shenë se jeni të kompletuar si familje muzikantësh, më këngëtar, më sintist, më asistent, pra e keni bërë bër grupin të uaj. Pse nuk e bëni një plan që mos të ndaheni asë jemi njëri tjetën edhe shkoni gjithmonë paketë bashkë dikun?
jemi paket. Po pakeq. Ëh, nuk ndahemi. Jemi paket, jemi tre këngëtar, kemi një sintetizë zënia sistem. Tash bashkimi jeton Zvicër, Graniti jeton Zvicër, unë jetoj në Gjermani, kështu që Dona është në Kosovë. Ka shumë raste për shembull që s'po mujmë edhe mu babash puna se jetojmë na këtu, Dona është atje. Mes te edhe bashkimit cili kërkohet më tepër? Po, më në të më kërku bashkimit e Svedisë është maj madh, po në Zvicër nuk u marë para tina. Ti gjarë Zvicër para ti? Po. Okej. Okay. Ama mendim bashkimit për i me jemi qëtu ku jemi sëtë. Mendim e bashkimit po. Direktu. Bravo. Shumë bukur. Tashi, kemi një kamerë aty. Po. Kongën tënde e transmetuam, ishte e mirë, klipi mirë, suksese, besoj që të kesh në të ardhmen projekte. Po, pa tjetër. Keni gjo specifike me nga tërgu? Tash për momentin jam kamenoj me ba një album live. Live? Vetë me kangë darsma. Jam të menu në që dritim. Pse? Për shembul? A do me e këndu playback tash në dasma tja po? Jo, po nuk e di nuk më ka ardhë kur në herën me thonë këm ba kangë, këm ba klipe, këm pas kangë shtot, ashtot balada kjo. Pas një herë nuk më pas një album që jo vetë me kangë darsma. Okej. Okay. Që të është puna. Pra, kjo me është... Me ba ma shumë për qef që... Kuj bënë ti këto? Në Kosovë. Në Kosovë, po. Ju që e keni një emër, pra nuk është që paguni shumë për këtë pjesë, apo jo? Unë e faktikisht këm pas 4 vjetë edhe me produksionin Baresha që këm punu. Është producent. Ta është 4 vjetë ma. A i ban kangët, i ban klipet. Unë e veç shkaj në studio edhe. I kryu. Super. Kjo është kamera e jote. Falë të koftë. Faleminderit. Jebe i mesaj për shëndet këtë doj zemra. Mos haro asistentin se si peglot të ishat. Edhe... Për kundra zë du të mja peglotu në atina. Për shëndes mas pari familjen tam. Po është të për shëndes edhe dy djem të mi. Altinin mos haro kur qysh? Altinin, Aulonin. I do mami shumë. Bravo. Të falenderit Valbon. Do kemi rast të shihemi përse Info Ship Show. Do na vish herën tjetër pak e, sepse sezonin tjetër kemi një koncept komplet më ndryshe. Edhe do vish edhe do zbërthesh, do më thonë nga aja dhe në zhë. Që do të thot? Do të alëshojmë... Mështë le pak ma vonë emisionin kur jana me gjëmë pak ma shumë. Absolutisht, do bëhet në orë të vonë të natës, emisioni në orën 8 darkës, bjasoj mjafton. Taman. Edhe pasaj do kemi bised ullur në sofa edhe muhabet, por do flasim për shumë detaje, mos harro. Po do fka më përgadit. Do të më përgadit që kemi dhe shumë detaje që ne si dim akoma se u bom të fol për muziken, producentin, tekst shkrusin, s'komo. Ta që do flasim për disa gjona tjera. Që do i shikosh në sezonin e tjetër. Faleminderit që ishin në Fullship Show. Faleminderit për ju. Me respekt shihemi herë të tjera dhe të përcjellim me Duart Trokitje të fortë nga stafi dhe big up nga Jonas.